Gjithnjë më shumë po flitet në medium mbi rezultatet e regjistrimit të popullatës dhe politika është ajo që gjithnjë më tepër po ngre pikpyetje mbi mbarvajtjen e këtij procesi që kushtoi 16.9 milion euro. I parashikuar fillimisht në vitin 2020, censi siç njihet ndryshe, ky proces ka shtyr 3 herë mbarvajtjen e tij për shkak të tërmetit dhe pandemisë, shtoktu edhe faktin që 2021 ishte vit zgjedhor. Përfundimisht ky proces u bë vitin e shkuar gjithashtu në një rrjedhoi zgjedhore. Sot nuk është mbyllur dhe pritet që dalja e rezultateve të bëhet në qershor, por shumë qytetar nuk kanë besim tek ai, se madje as nuk janë vizituar nga personat që mblodhën të dhënat. Çfarë nuk shkoi si duhet? E diskutojmë në vijim me Agron Haxhimalin, tani më njihet për programin ton që është drejtori ekzekutiv i Institutit për Bashkitë Shqiptare dhe Mario Kuçi, aktivist me përvojë për mbarvajtjen e të dhënave. Faleminderit të dyve që jeni të pranishëm në këtë panel. Zoti Haxhimali, për të kuptuar në thelb, pse bëhet vazhdimisht regjistrimi i popullatës? Regjistrimi i popullatës apo censusi apo censi që u quajt erën e fundit ka një rëndësi jashtëzakonisht madhe për jetën ekonomike, për jetën politike, për jetën administrative, për të bërë analiza, për të bërë krahasimet në çdo fushë të jetës. Një shtet, arkitektura e tij, administrata e tij, pushteti qendror, pushteti vendor, pa të dhëna, pa statistika, vetëm punojnë në eter. Unë duhet them që në historinë e vendit tonë kemi bërë census shumë vite për para gjatë 100 viteve të fundit, mandi edhe me shumë seriozitet se qa që po i bëjmë vitet e fundit. Pse ndodhë kjo? Sepse ka nevoj shtet të di asetet e ti, të di vlerat e ti historike, trashëgiminë, të di se sa i ka vlerat tregu, çfarë vlerash dhe cili mund tjetë potenciali njësive ekonomike familjare, cila është trendi i demografisë, cilat janë të dhënat brënda ekonomisë apo brënda ekonomisë familjare, lëvizjet, pa, një shtet pa të dhëna ka shumë vështirë të funksionojë. Kam thënë dhe erë të tjera që nëse një shtet është i konsoliduar shumë mirë dhe funksionon shumë mirë, ai ka të dhëna dhe statistika shumë të mira. Pa këto, ne mund të çedojmë në hartimin e politikave, qoftë lokale, kombëtare apo rajonale. Pastaj, në tregun ku do hyjmë sot, ku ne pretendojmë që Shqipëria duhet të jetë antare e Komunitetit Evropian, apo edhe më ngushtë, edhe në rajon, por edhe me globalizimin, ne Shqipëria, edhe pse vendi vogël, duhet të konkurrojë me këtë potencial, por ama dhënat i ketë të sakta. Në qoftë se nuk ketë dhënat të sakta, futen në këtë tregun e gjërë me të dhënat të dyshimta, apo me dy të dhëna, siç kemi sot për popullsinë, që themi popullsia mbi bazë gjenie civile dhe popullsia sipas censusit. Këto është shumë vështirë të kuptojnë njerëzit. Ose bashkia ka pas kaq, por nuk ka kaq. Ose buxhetin e kemi 70% me census, 100% me gjenie civile apo nga tresa të tilla. Pra, për ta përmbyllur është një rëndësi jashtëzakonisht të madhe, por ama më rëndësi të madhe kur trajtohet seriozisht, kur të dhënat janë të sakta. Në qoftë se fillon pastaj me devijime, me manipulime, qoftë për interesa publika, por edhe për interesa tjera, apo qoftë edhe nëse marzhi i gabimit te i kalon atë çfarë është parashikuar 5%, sërisht ne ato 16.9 milion euro ja kemi çu dëm taksa paguzve shqiptar. Nuk janë vetëm nga taksat, janë dhe grante nga që ti jemi korrekt në lidhje me proces. Janë para që janë shpenzuar nga brenda territorit shqiptar për pasi produkt cilësor. Nëse nuk e kemi, do vazhdojmë të mos jemi dinjitos, as me veten, as me palet e tjera. Edhe mbylla të pjesë, ka dhe një problem censusi që pse kërkohet jetë i saktë? Ai bëhet një herë në 10 vjet, nuk i ke luksin ta bësh çdo vit, çdo 3 vjet, çdo 5 vjet. Pra në qoftë se si referohemi ne censusit 2011-s pas 12 vitesh. Ai ka ngelur. Ne kuptojmë se si u bë atëherë, por gjithsesi ishte edhe më i shpejtë se sa ky që kemi sot. Edhe nëse sot ne që pritet rezultati dalin në qershor.
un kam vretje, diskutojmë vonë për vonesat, por le themi mjaftushëm është vetëm tjetë Isakut që t'na udhëheqi në politikat tona në çdo fushë për 10 vitet e ardhshme.